Ndjekës të Radio Ngjallja. Sot ndodhemi në të dielën e dytë të Lukait dhe këtu në katedralen Ngjallja e Krishtit u zhvillua si çdo të dielë shërbesa mëngjesore dhe ajo e liturgjisë hyjnore, të kryesuara nga Mitropoliti Amantrias Hirsi Nathanaili në bashkëmeshim me klerikët e kryepiskopatës dhe me pjesëmarrjen e besimtarëve që vinë dhe marrin pjesë dhe kungojnë me trupin dhe gjakun e Krishtit. Sot pasazhi i Ungjillit të Shenjtë na përshkruan se si Zoti na porosit që të tejkalojmë ato norma të jetës njerëzore për të pranuar dhe armiq tan, për të dashur dhe armiq tan, ndaj dhe pasazhi i Ungjillit të sotëm titullohet Duajini armiq tuaj. Me këtë pasazh ungjillor, edhe Hirsi Nathanaili mbajti sot predikimin e të dielës drejtuar klerit dhe besimtarëve ortodoks. Oh,
Se propagă și loenii, dă și mie.
Zote. Sei sentio per andiai, dette dreito e me la vdina, ad te pirite da spirite se tanie per chere. Bene iete, te iete ben. Anastasit for të lumurit kryepiskop dhe for të hirëshmit dhe perëndis zgjedhurit mitropolit, të mitropolisë for të shenjtë të Tiranës dhe Durrësit, të lartit dhe eksarkut të Ilirisë, detit perëndimit dhe gjithë Shqipërisë, atit dhe kryebëriu ton të shumta i qofshin vjetë. Κύριε Μάριε,
Të fëgjën e frikë dhe cëmërë të bërë të mërë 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 të Sendo Zoti su Krist perendi, pasirona dhe spetona. Me urata dhe krye Zoti ton të shenjë do Zoti një su Krist perendi, pasirona dhe spetona. Sendë të linja, le të ruaj juve të gjithë. Amin. Kjo ishte dhe kronika e ditës së diel nga Radio Ngjallja. Në të dielën e dytë të Lukajt, ju urojmë një javë të bekuar dhe miru takofshim në të dielën e radhës.